Ana, përsa i përket pra dialogut edhe asocionit të komunave me shumit serbe, nga ky takim pra i Lajçak, Osmanit edhe Kurtit, a pritet që të kemi ndonjë rezultat efikas pra para përfundimit të mandatit të ti? Jo. Ndonë se presion është i madhë, ndonë se interesimit, interesin të quaj nga ana e pushtetarve të bëjës është po ashtu i madhë, nuk besoj se do të jetë një gjë e tillë, sepse as zoti Kurti, as qeveria e Kosovës, po, në krye me zotin Kurti, nuk do bëjnë marrëveshje kolaterale të një tipit të tillë me një konsensus të rënd, qoftë për Kosovën, qoftë për sovranin që ka votuar zotin Kurti. Duhet të thënë, sepse tashmë është diçka që nuk do të mbajtë fshet nga publiku. Shumë rallë, jo vetëm në Kosovë, po në kryesisht në gjitha të shtetit, jo shumë të forta politikisht edhe në aspektin territorial, rallë herë është sovrana ai që zgjedh pushtetarin, dhe kjo do të jetë po ashtu diskutabile, sidomos nëse ndodh që në nëntor të mos fitojnë demokratët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, megjithatë, Kurti do të qëndrojë besnik votuesit të tij. Qartë. Mirë, Hana, ndërkaq që është diskutuar edhe mundësia e një takimi të nivelit të lartë pra në kuadër të dialogut midis Kosovës edhe Serbisë në Bruksel, mendoni se këtë herë pra do të kemi një dakordsi për të gjitha këto marrëveshje? Jo. Më vjen keq nëse po tregom ka skeptike, më vjen po ashtu keq nëse po tingëllon ka si optimiste, thjesht besoj që jo, për shkak se prap kemi pozicionet janë tash. Është diçka që nuk thuhet kurrë për shkak të koherencës së bazës, për shkak se dialogu ka filluar të çojë kohë të gjatë. Mirë po, ka të tillë, s'po them skeptik, po ka persona që mendojnë se dialogu në nëntë por ka qenë gabim. Dhe se normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi nuk do arri asnjëherë dialogu, mbasi kjo është e vërtetë. Fatkeqësisht mund të jetë e vërtetë. Po them fatkeqësisht për faktin se do duhet që e gjithë ky mund dhe gjithë kjo përfshirje e jetës tonë të përditshme dhe në përgjithësi sa na ka konsumuar dialogu të kishte një shpërblim të një farë forma apo palje, me qenë se Kosova do të ketë gjithmonë një fshinje Serbinë të anasiltas, nuk ku ta qojmë. Me gjithat, nëse ka një divizje që do qoj në një temi normalizim të pavullnetshëm nga ona Serbisë në raport me Kosovën dhe Serbinë si fëqinje, atje të tjetë këlloj cikli, këlloj vazhde e ndryshimeve radikale, cilat janë normalin në thellë dhe në substance, dhe duhet ishin non, po që janë radikale në anës në aspekt nëse si po pritën. Të më thoshtë e dikush të teme para nja 2-3 muajsh, ose të pak në pas rastit Banjskës, se do të qënë të kaqë shumë pluhur ky vendimi për heqjen e dinarit, atëherë besoni se nuk do ta besoja, për shkak se s'bën asgjë më shumë, as si thash, asgjë më pak se